Po dali pak tek Edon Zhegrova. I bëri super talentin shqiptari. Shqiptari, shiko, shqiptari më në formë. Nëse nuk shënon, ka një libër aty, apo janë dhe këto kompani që shënojnë rezultatet e ndeshjeve, dhe nëse ti nuk shënon, atëherë nesër do të harrohesh, mendoj unë. Performanca e Zhegrovës ishte për të veçuar atë ndeshje. Duhet që ti të kesh rezultat, duhet që ti të kesh shënuar në mënyrë të mbarshme. Të shënosh rregullisht. Në 10 ndeshje ti të shënosh 15 gola, siç bën Mbappé me shok. Ky është futbolli. Nëse ti thua ja ta mbaroj, nëse ti thua që luajti mirë, hiqeni këtë mentalitetin dhe këtë idenë që luajti mirë është djali mirë dhe luan te ky duhet të shënoj gola. Të shënoj 20 gola në sezon dhe atëherë pastaj mund thua që po ky lojtar është për të parë. Do të jetë djali mirë se s'bën. Ma nisë që Zhegrova ka potencialin më të madh. Po problemet i pati janë futbollistat shqiptarë që luajnë nëpër botë. Thën kjo jo nga performanca e ndeshjes së parëmbrëmshme me Paris Saint-Germainin, por Zhegrova është një lojtar që është natyral, i lindur i tillë. Nuk është lojtar që është bërë me punë në atë lloj gjendje. Ka një lloj teknike që është admirueshme dhe një pjesë të lojtarëve, domethënë nuk munden dot ta zotrojnë edhe nëse bën 20 vite stërvitje, ai e ka të lindur dhe ndeshja me Paris Saint-Germainin kur ti luan kundër yjeve, sepse Parisi siç dihet ka yje në skuadër, tregoi që ai performoi më lart se këta yje që kishte kundërshtar dhe të gjithë këta yje në fund fare shkuan dhe i dhan dorën. Tani kur t'japin dorën ndeshjen me yjet dhe ti performancën e ke 8.5 notën, do të thotë se ke qenë më i miri në fush. Po të shikoje ndeshjen, dhe nëse Lille kishte një sulmues i cili do ishte më deciziv në 10 metrat e fundit, Zhegrova do merrte 3 asist atë natë, nëse ky flet për shifra.